Numëri aksidenteve rrugore në vendin tonë vion të mbetet shqetsues. Gjetë 5 mujorit të partë të këti viti janë regjistruar 527 aksidente gjithsej me pasoj 90 të vdekur. Muaj janar është muaj me numërin më të math të tyre. Në 125 aksidentet e shënuara gjatë këti muaj në të gjithë vendin, numëri totalit aksidentuarve është 165, dërsa i viktimave 22. Në 80% të rasteve aksidentet kanë dodhur si pasoj e sieljes të drejtuesit të mjetit. Numëri më i lartë i aksidenteve në këtë periudhë është kryer nga grupë mosha 25 deri në 34 vjeqë, duke zënë 28% në numrit aksidenteve gjithsej. Numri aksidenteve rrugore në muajnë shkurë të 79, ndërsa i personave të përfshirë në to 103. Për 18 10, për i tyre, pasojat kanë qenë fatale. Muaj Mars ka shënuar 119 aksidente, ku 150 persona janë përfshirë në to dhe 18 për i tyre kanë humbur jetën. Në muajnë prillë kanë ndodhur 104 aksidente rrugore, ku 125 persona janë vrarë ose plagosur, 12 kanë humbur jetën. Muaj maj do të shënon një titër rekord, 120 aksidente rrugore në të gjithë vendin, 151 të aksidentuar, me styre 20 viktima. Bazuar në të dhënat e instat aksidentet në pjesën më të madhe të tyre, kanë dodhur si pasoj e sieljes të drejtuesi të mjetit, dërsa numri më i lartë është kryer nga grup mosha 25 deri në 34 vjeç. Gjetë kse periude, numri aksidenteve si pasilje se këmsorit është rritur 42.3% krasuar me një vit më parë. Krasimi pes mujor me një vit më parë paracitet me një rritje prej 20.3%, ku numërohen 527 aksidente rrugore nga 390 të ndodhura në pes mujorin e partë të vitit 2020. Në pes mujorin e partë të këti viti, numri të vdekurve nga aksidentet rrugore është 90, ndërsa 58 persona kanë vdekur në të njëtën periud të një viti më parë.